Një numër rekord milionerësh pritet të largohen nga Mbretëria e Bashkuar këtë vit sipas hulumtimeve të reja, me zgjedhjet e përgjithshme të këtij viti që pritet të përkeqësojnë më tej eksodin. Raporti i migrimit të pasurisë private Henley tregon se Britania do të përjetojë një humbje neto prej 9500 individësh me vlerë të lartë neto në 2024-ën. Mbretëria e Bashkuar doli e dyta pas Kinës në renditjen e Henley, me gjigantin aziatik lindor që pritet të shohë dalje neto prej 15200 milionerësh në vitin 2024. Parashikimet shënojnë një kthes të fortë për Britaninë, e cila dikur shihej si një vend kryesor për super të pasurit në botë. Henley, një kompani konsulence që gjurmon tendencat e migracionit, vuri në dukje se midis viteve 1950 dhe fillimit të viteve 2000, vendi pa një pjesë të familjeve të pasura të zhvendoseshin në brigjet e tij nga gjithë Europa, Afrika, Azia dhe Lindja e Mesme. Megjithatë, ky trend filloi të ndryshojë rreth një dekadë më parë, pasi më shumë milioner filluan të largoheshin nga vendi dhe më pak erdhën brenda, thuhet në raportin e saj. Veçanërisht gjatë periudhës 6 vjeçare nga 2017 deri në vitin 2023 pas Brexit, Mbretëria e Bashkuar humbi gjithsej 16500 milioner për shkak të migrimit, ndërsa vlerësimet e përkohshme për vitin 2024 janë edhe më shqetësuese. Numri i milionerëve në Mbretërinë e Bashkuar ka rënë me 8% gjatë dekadës së fundit sipas Henley, në kontrast të plot me shumicën e ekonomive të tjera kryesore në të gjithë Europën dhe më gjerë. Numri i individëve me vlerë të lartë neto në Gjermani për shembull është rritur 15%, ndërsa në SBA u rrit me 62%.